E pse thoje Albini t'ja ka lënë Kosovën cullak? Kush cullak ja ka lënë? Pse? A kanë lënë gjonë pa vjedhta? A kanë lënë gjonë në Se e kini deklaratë që thoje, edhe so pore pitone me burë kalcone pa ina kredi. Po, a kanë lënë gjonë këta pa vjedhë? Këta kishin pas liftu bre burrë, këta kishin pas liftu një, qysh thot, unë jam qëtu me Albinin që thot, kini liftu një vjetë, ja qitë në unën që 20 vjetë të vjetë. Do më thonë, për kënë ke liftu bre burrë, ti pas ke liftu me plaçkita? Hajtë shko këqyre Prishtinën. Shko këqyre Trepçën që i bënë. Kompania e vllazën Thaçi dhe njerëz të tyne. Shko këqyre në Mal t'Zi kush po ndërton, shko këqyre në Zvicër në Gjermani kush ndërton. Krejt oligarkët e paret e këtij shteti, të vjedhun atë plaçkitun. Edhe Kosovën ja kanë Edhe Kosovën sot vënë dorë. Edhe asnjë e keqe Kosovës nuk e ka gjetë asnjë, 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 pa LDK. Asnjë e keqe. Krejt në bashkëpunim. Si na kanë hjek neve gezve, u dek Ibrahim Rugova, u kry puna aty. S'ke pas gjo më kurgjo aty. Na, na shtë si liftojmë me njerë të LDK-s na as sot, as atëherë së tim. E, Bazali, ti e konë edhe të rëpru, e thash edhe në prezentim e Ibrahim Rugovës. Dëgjo, në fillim unë jam konë se jam frigu mos po m'i vrasin vllaznit. Atëherë Fadili kish do fëmi ma pak, kish një djalë e ka pas, jalla, dy djemi ka pas. Edhe të vegjël të min, Gania qashtu të vegjël, edhe tonë vllaznit tjerë, ma të klif, unë i kisha qëta katër djem që i kam sot, edhe në Drenicë të ishin po asha, ta vrajmë Ibrahim Rugovën se Slobodan Millosheviqin. Sikur na qysh po thotë, se po thujnë, por atë t'ja qes votën, ta përkrahin një shkatë Beogradit, se që ta përkrahi Albin Kurtin. Mendimi jem, po. Mendimi jem. Ky djalë lelen punon, Amerika nuk don, ky djalë lelen punon, se Amerika nuk don njerëz të ligjë. Amerika edhe çdo njeri në botë e don ato që e mbron pasurinë e vet, që e mbron familjen e vet. Pragun e vet. Po. Pragun e vet. Pikërisht to që kjo. E Amerika e do. Po, apo do apo ta merr mendja aty që Amerika nuk mund ta hjek Albinin, a? Po Amerika s'lidh për Putinin bre. Po Albinin. Po kush u kon Albini? Ja Albini u kon me u kon me këtë. Cilën Albini u kon? Po çka u kon Albini? Çka ka mujt Albini me bo një djalë me do flak, gjujke gur, gjujke molotov, çka ka bo gjo djali kuj kur ka ndarë ta kishin vra. Ai ti kanë vra, kanë ti kanë vra mo, mo, që unë me 100 mosh ky Albinin me një bob plake me një po leja ato punë. Ky djalë s'ka mujt me rezistu, ky djalë i takom, i ka taku majtizmit, kur u bon tash, kur u hin në me udhëheq shtetin. Ja ka nis pe do flamur, një karo pishmon këtë po, të sa. Po ti si karo se s'o budall. Ha, çdo këtë. Jo pra, po nuk o budall. Nuk shkruhet në Amerikë. Do karo pishmonit bazali. Po qysh si karo. Gjithkush i bje pishman. Se e ka pasë në Amerikë. Qysh ti ka Në Amerikë, jo më, po në Amerikë shkruhet me marksizëm, leninizëm. Je vërtet. Edhe e ka po që s'po duf ka këtu. Edhe flamurin duhet me pranu. Edhe flamurin duhet me pranu, tani e ka pranu, edhe tash. Edhe bashkimin jo, kombëtar. Jo, më ej, le bashkimin kombëtar e ka po që s'mundet. Po ka po se nuk mundet bashkimi kombëtar pa të një mes. Edhe tash, kur e ka po, mo djali aty, djali u kthy në rrugë të marë dhe pimon, i ka bo, ka bo diçka që s'ka bo, a di çka kanë bo këta? Këta t'i kanë marrë sindikatat. Edhe kanë menu kush ta merr pushtetin na rrëzojmë me sindikata. T'i kanë marrë gjyqet. Kanë menu që kush të marrë ta na me gjyqe bojmë ta. Ta kanë marrë kushtetutën. Kanë menu që çka të bëj unë, çka të nënshkruj kushtetuta ma bjen. T'i kanë marrë shkollat, ta kanë marrë aeroportin, Ta kanë marrë KEK-in, ta kanë marrë doganën. Nuk kanë lënë edhe e kanë mendu këta që sa here du unë e rrëzoj qeverinë cila të vjen. Po zotit shyqyr që i ka fitu ky 60% votave aty, s'kanë mujtë me rrëzu kur. A mujtë me rrëzu, a që të kanë sindikatat po? Dhe ja, ja, hajde, rrini, s'la dush pa bukë, as paret që dho, sindikatat të arsimit. Shkojnë e akuzojnë djalin, djalin ty pregadit për luftë, vend që mi do edhe pak bukë që e ka që aty, mi thonë shkoshtin në armatim, këta i thonë, rrëna rrugën. Ky populli mo nuk i ha ato fore. Këta janë dalë me propagandë, ki 500 euro rrugën minimune, me se këshërni që ka kënej Mitrovicën, se kjo u shku e ka pa thonë Hashimi. 535 miliardë vlera e, veç e Mitrovicës. I theshin, kjo rrugën të këtu, se këtu në, kjo i bjen, hani lopë të gjalla ju, se ja u rrugën 500 euro, se Bedrim Hamza, si të merë dhe Lumir Abdixhiku, shkun te Grenelli, i thanë, një marë ma të rrëzojmë Albinin, se pasha zotit, kena më të nënshkru, ka thonë Hashimi. Mos koft qështu Zoti m'vraftë. Thuj çka dush? Ja, s'po guxoj me thonë kurgjo Jo, vallahi qështu. Nashta ja qilla kujti. Jo, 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 realiteti u që këtë, jo, nashta... E, sa ke qenë të më të rëpru Ibrahim Rugovës, ja kam pas bo datën tote, po Salil? Jo, unë nuk jum, unë tani kum nej 70 muj, mm -hmm. ju në kohë do farë, për gjithë do farë raketa, që në ja vdeka, po. unë gjallë farë po. raketa, një, një pitina aty, në kohë do që e shajshit, do farë, e shajshin në Ibrahim Rugovën, e ja bëjshin që sa mirë i rrinë plumin ballë, që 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 ka ballë, sa mirë e ka ballin për plumin, sa në tjerë, më thërret Adnan Merovci edhe shkova unë te Adnani edhe nejta nja 7-8 muj, kur u qetësun pak, i mora vllaznit e mi, e dy tre kushëri, e Besim Dajako, edhe ata tani unë shku, tani u shku edhe Gania, i ka, Gania s'u shku, aso në mua aty, po nëpër fushata i kena po. ndihmu. E po, atentatet kush e, kush e pregatiti? Atë, atë, e din mirë, më ata që ta që në Hagë, e vetmi njeri në botë, që ka ditë me bo shtet, edhe që është lider, e ka emnin Ibrahim Rugova. Ata i bëjshin atentat, e vrajtën, që moshkujt e mi janë konë ma në rrezik se ai, se mo, kerri i vllaznit mi, i, i vllaznit me moshkujt mi, tonë nuk konë afër tina, krejt xhomat e krejt hauba nuk konë e thyne. Pe, pa plumb, po veç pe, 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 pe tërmeti. Po. Pe, pe fuqisë eksplozivit. Po. Edhe, kur u dalë, se ta më kanë pështu djemtë, edhe shku te Sallona, tha, po, tha, një, një takserat vogël, tha, po, shpëtojmë, tha, na e kemë Kosovën për pora, Kosova, mohet ka pak edhe me, me, me këci, tha, të seni, ku, ku ko Ibrahim Rugova, edhe i theke, hajde hini në qeveri. Kur, gjithë hupshit, gjithë theke, hajde hini në qeveri. Për dallim, ky po thot, kur s'keni me morë. Veç unë, edhe 50% edhe jau kanë vjedhë, e ju në bu me Amerikë, e u bu me Rusi, e u bu me Edi Ramë, e u bu me analistë, e u bu me... Edhe a më turp ma i madh se i ka mujtë tonë thëjnë kem fitu. O zot, o zot rri, s'keni kështu. Tonë i ka mujtë, edhe thot kem fitu. Pa, pa komfort. E pse tho, pse tho me një shkrim që i kanë vjedhë vota? Po të thaj, një, një shkrim e posh sot, Tha që do me thonë kohën, në kohën sa ka qenë, sa ka dalë vetëvendosja 55%, o sulmun KQZ-ja, foqja e KQZ-s. Jo, unë nuk e thash, unë nuk e thash, e than, e tha komisionerja, komisionerja evropiane që Po, po sot kish do kish fol kryetore, a çfarë është ai KQZ dhe Radoniqi? Po KQZ, ai ai e thotë, që janë uro sistemi, edhe u kon Jo sot sot ka dalë ka folë Radoniqi Jo sot s'e kum pa. O sulmu, o sulmu faqe e KQZ-s në kohën sa kanë qenë tu një vota. Në kohën sa kanë qenë tu një vota. Vetëvendosja ka dalë para me shumicë shumë. Po me 55.7. Po, po tash pi bie që ata mos mos ndoshta e kanë sulmu vetëvendosja. Po po a? A di çfarë po thonë ti? Se kur na Qysh ja pa emnin ai qira 17 herë veti thikë bre, qysh ja pa emnin ai. Dino Hasani. Dino Hasani. I kish ra një katër herë në...